Në muajnë të torë të këti vit, inflacioni në vëndin tonë regjistrohet në 1.9%, nivel ku i pandryshuar nga norma një muaj më parë. Ndërkohë, një vit më parë, ky ndryshim ishte në 3.8%, ndërsa ndryshimi mujori indeksit të çmimeve të konsumit në muajnë të torë të vitit 2024, krahasuar me shtatorin e po të njëjtit vit është 0.1%, për cilat grupe kontribuan në rritjen e çmimeve. Të dhëna tregojnë se rritja vjetore e çmimeve në muajnë të torë është ndikuar kryesisht nga grupi ushqime dhe pije jo alkolike me 1.07%. Po ashtu në rritjen vjetore ka kontribuar edhe grupi qira, ujë, lënd, djegësi dhe energji me 0.23%. Nga ana tjetër, çmimet e grupit pije alkolike dhe duhan ndikuan me 0.18%, veshje dhe këpucë me 0.13%, argëtim dhe kulturë me 0.11%, hotele, kafene, restorante dhe mallra e shërbime të ndryshme me 0.10% secili. Ndërkohë, grupi shëndeti ndikoi me 0.4%, komunikim dhe shërbim arsimor me 0.02% secili dhe grupi transportit ka ndikuar negativisht me minus 0.33%. Në një analizë më të gjerë vëmëresë krahasuar me muajin tetor të vitit 2023, rritja më e madhe e çmimeve vërehet në grupin argëtim dhe kulturë me 5%, pasuar nga grupet pije alkolike dhe duhan me 3.6%, veshje dhe këpucë me 3.5% dhe ushqime dhe pije jo alkolike me 3.1%. Ndërsa rritja për kategoritë të tjera luhatet nga 0.7% deri në 2.9%. Nga ana tjetër, çmimet e grupit transporti shënuan një rënje me 5.3%. Brenda grupit të ushqimeve, çmimet në grupin zarzavate përfshir patatet patën rritjen më të lartë me 8.3%, pasuar nga nën grupet peshk me 4%, mish me 3.9% dhe qumësht me 3.2%. Ndërkohë grupi sheqer, reçel, mjalt, çokollata dhe ëmbëlsira u rritën me 1.8%, ndërkohë vetëm frutat paraqiten me rënje të çmimeve për muajin tetor.